Më lejoni t'i uroj mirë së ardhjen në zotë Albert Nikola, është sekretar për marrëdhëniet për median dhe shoqërinë civile në Partinë Socialiste Tiranë. Faleminderit që je këtu. Ti je shpesh në fakt edhe me analiza në media. Si të duk fjalimi i presidentit dhe protesta? Ba, protesta më duket çuditshme në fakt on për vetë botëkuptimin që kam, botëkuptimin kulturor që kam. Besoj se protestat janë një shprehje e shëndetit dhe e shpirtit të një vendi dhe është diçka pozitive kur ka protesta, por kjo nuk ishte një protestë, ishte diçka në mendimin tim diçka krejt absurde, një lloj folklori që nuk mund t'i vëj as epitetin politik sepse ishte krejt e çuditshme. Sepse nëse një protestë është natyrshme dhe thritet nga opozita, thritet nga disa parti opozitare, okay, po të thirret nga kreu i shtetit kundër një institucioni të rëndësishëm siç është qeveria dhe parlamenti, besoj se ky fakt ka kaluar tashmë në një absurd total. Një absurd që unë nuk arrita të përshkruaj. Mendoj se është ngjarje politike më e rrallë e 30 viteve të demokracisë në Shqipëri, sepse është totalisht e pakuptim. Madje do të shtoja diçka tjetër, e shikoj me të vërtetë në kufijt e një grushti shteti real. Pra presidenti po i bën grushtit i majorantës. Besoj se po, sepse në një demokraci siç është demokracia shqiptare, parlamenti është institucioni me kuptim plot që shpreh edhe faktin me kushtetutë që ne jemi një republikë parlamentare. Pra është sovrani aty. Dhe të përpiqesh në grushtin e shtetit nuk është vetëm se të përpiqesh të përmbysësh pushtetin e sovranit. Dhe pushteti i sovranit përfaqësohet nga parlamenti i Shqipërisë, jo nga presidenti. Presidenti është produkt i... Patjetër. Po, vetëm se kemi një parlament që është larguar opozita, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim janë zëvendësuar me listat e tyre, një parlament me listat e tyre, pa tjetër, por është një parlament që nuk njihet nga opozita politike, le të themi. Po, tani, problemi është që shumë mendojnë, shumë vetë nga politika shqiptare e opozitës, nuk arrin të kuptojnë një gjë që është thelpsore në politikë, që politika është shërbim. Dhe duke qenë se politika është shërbim, atëherë këta nuk mund të kenë ide personale që dalin jashtë sferës politike. Nuk pëlqen mu parlamenti, apo së më pëlqen e njohë, apo nuk e njohë. Ai është një fakt, dhe faktin, përballë faktit, nuk mund të kesh njohje ose mos njohje. Duhet të marrim si të mirë qenë. Është një shprehje shumë e bukur në Shqip. E mirë qenë, është një fakt që ekziston, dhe ai parlament për ditë po punon. Ai parlament ka kuorum për çdo lloj të ligji të nevojshëm në Republikën e Shqipërisë. Por çfarë tha Ilir Meta sot në këtë protestë? Ndjekim shkurtimisht një pjesë nga fjala e tij dhe vazhdojmë rikthehemi në studio për analizën. Për hirta saj që Amerika ka bërë për ne, për shqiptarët kudo, të bëj çdo gjë për Amerikën që nuk dëmton Shqipërinë dhe shqiptarët. Të flamur e mora pareqi pasi kanë ardhur me dhjetra dhe me qindra shqiptar nga Amerika. Kanë lënë punët e tyre. Të flamur e ngrita në respekt të gjithë miqve tanë të mdhej në Amerikë për kongresmenin Engel dhe për gjithë miqtë e jashtëzakonshëm që kanë ndihmuar çështjen shqiptare dhe që do të jenë gjithmonë gati për të mbrojtur interesat tona. Tani kalojmë te betimi. Për betimin duhet flamuri Shqipërisë, flamuri kuqezisë. Organizata mafioze ndërkombëtare që ka vite që luan me sovranitetin e popullit tonë nuk e merë seriosisht këtë dekret. Unë ju jap fjalë në emër të këtij flamuri për cilin jam rarë mira e mira besëmor dhe eroj se mbas datës 15 mars kur të përfundoj reforma zgjedhore, që është një kusht, nësë ata nuk do të marri seriosisht popullin kuqezi që votoj sot për vdekjen e grushtit shtetit. Unë, Ilir Meta, betohem se atë dekret nuk do të afirmos tu, por do të afirmos në mes të parlamentit, atje, në mes të krivit.
dhe do t'i bëjmë thirrje të gjithë popullit shqiptar. Unë i pari dhe gjithë populli kuqezi. Unë në publik për hir të disa interesave shtetërore nuk kam treguar as 10% të krimeve që kanë ndodhur kundër sovranitetit tuaj dhe kundër edhe reformës drejtësi. Dua të siguroj se kjo pranverë kuqezi nuk darët... Ditim kryeministrin dhe kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama në një komunikim të drejtë për drejtë për gazetarët në këto momente, pas përfundimit të mbledhjes së asamblesë parlamentare Partisë Socialiste. Orën që të mikpres këtu kolegët tuaj nga Prishtina, me cilët kemi një debat dhe do shfrytëzojnë mjediset e këtushme. Kështu që më pyesni çfarë prisni dhe çfarë kërkoni nga unë, dhe unë t'ju përgjigjem. Kryeministri, presidenti i Republikës ju ka lënë afat deri 15 marsi, në rast se nuk do të merret parasysh dekreti i tij, atëherë do shpëndaj parlamenti një gjë e kërkuar nga populli. Ku është e reja këtu? Faqe se mos kishte ndonjë gjë të re. Ndërkohë që sot Komisioni Evropian i Riu ka dhënë rekomandimin për hapjen e negociatave për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, duke publikuar një progres raport që ka një rëndësi të veçantë. Jo vetëm se Komisioni i Ri jep rekomandimin, por sepse Komisioni i Ri dhe rikonfirmon, madje përforcon me rekomandimin e tij, rekomandimin e Komisionit të kaluar vitin e shkuar. Ky është lajmi për mua sot, dhe ndërkohë ka dhe një koincidencë që ju besoj e keni vënë re. Shkojmë në Bruksel, marrim një mbështetje të jashtëzakonshme, arrim një sukses të jashtëzakonshëm, duke siguruar për njerëzit që janë më në hall financimet për ndërtimin, madje duke tejkaluar çdo pritshmëri të këtushme dhe duke krijuar përmes asaj mbështetje financiare një bazë për një hov të ri ekonomik, dhe po atë ditë presidenti, që president sot s'ka asgjë, del dhe shpërthen për para jush si një min e programuar pikërisht për të bërë atë gjë atë ditë. Sot në Bruksel del një raport që minimalisht duhet ta gëzonte një president të Republikës, por që ta hidhëronte në pikën që të rishpërthej për para të gjithve, kjo është në fakt për të qarë, pavarësisht se unë qesh, sepse për mua është diçka krejtësisht e pritur dhe jo befasuse. Nuk do marrë parasysh mazhëranca nëse presidenti e firmosë një dekret për shkarkimin e parlamentit, për shpëndarjen e parlamentit? E kam thënë kohën parë, zuhet i rikthejmë këtë debati, presidenti i Republikës nuk mund të firmosi dekretet e tilla, ndërsa i liri që s'ka asgjë për presidentin më dhe që sot ka çelur faktikisht një fushat brenda opozitës, mund të firmosi dhe një dekret për të shpallur luftë Shtetet Bashkuara, por parlamenti nuk do ta njohë. Po të kemi se sot diskutua për amnistinë totale që keni deklaruar, për deklarimin e pasurive për shqiptarët si brenda dhe jashtë vendit. Ka një plan konkret? Flasim për të në vijim, pa tjetër që kemi një plan konkret, por lajmi i mirë sot është që Shqipëria reale ka marrë një tjetër mbështetje e zakonshme në Bruksel. Ndërkohë që Shqipëria, e cila po bën gjithë të progres, po bën gjithmonë më shumë një problem për ata që u mblodhen sot në shesh. Dhe lajmi i keq sot është që Partia Demokratike u kthye në një servis figurantësh për presidentin. Faleminderit. Okej, disa mesazhe nga Rama, ato që prisnim i kishin komentuar Franco dhe së bashku, nuk do të njihet edhe nëse presidenti e shpërndan parlamentin, majoranca do thotë nuk e njoh këtë dekret, nuk mund ta bëj këtë.
një diversion të lehtë për Partinë Demokratike që u bë figurante në një protest të thirrur nga presidenti dhe me sa duket me një ton të qetë dukej Meta, dukej Rama. Është pikërisht ajo që e kemi nënvizuar disa herë Ilva. Duket sikur aktorët politik secili ka pistën e vet të vrapimit dhe nuk do të kuptoj që një jetë normale publike do të thotë negocim dhe bashkëpunim. Kryeministri thotë që gjithçka po ecën si ç'duhet. Gjithçka është perfekte. Këtë sipas kryeministrit e konfirmon edhe Komisioni Evropian që që sot njoftoi është i gatshëm për çelje negociatave, pra ja rekomandon Këshillit. Dhe presidenti sipas tij është krejtësisht në rrugë të gabuar, opozita është në rrugë të gabuar, pra është politika asgjësuese e aktorëve politik shqiptar, të cilët e përjashtojnë njëri tjetrin, nuk e marrin në konsiderat, nuk e vlerësojnë potencialin e tyre. Dhe kjo është fatkeqësia në këtë vend. Në momentin që nuk ka ura negocimi, situata do të vi duke u përkeqësuar. Prandaj e nënvizova edhe pak më herët kur po flisnim me Armandin dhe me Jonilën. E shoh të vështirë sepse nuk shikoj pika takimi. U fol këtu edhe për aktorët ndërkombëtar, për rolin dhe peshën e tyre. Kryeministri Rama e quan vlerësim të reformave, të ecurisë, mbështetja mbas tërmetit e të gjitha. Janë rekomandimi pozitiv. Nga ana tjetër, kemi një situatë që kryeministri thotë, presidenti thotë, kemi tentativa të forta për grushtetin, dhe i tha, unë kam thënë vetëm 10% të atyre të vërtetave që unë njoh, përsa i përket i grushti shtetit. Po kemi një pjesë të opinionit që zoti Nikola që është angazhuar në Partinë Socialiste që thotë që presidenti po bën grusht shtetit. Çfarë do të thoni me këtë? Kjo është mendimi im, fakt që e pasonte tek tentativa e tij, është një tentativë për mendimin tim sepse thirrja që ai bën për të shkuar tek për të firmosur dekretin tek e shpërndarjes parlamenti brenda në parlament me cilësinë e komandantit forcave të armatosura, personalisht e shikoj si një deklaratë jashtëzakonisht problematike. Për një person që ka një ngarkesë të fortë politike dhe ka një... është kreu i shtetit në Shqipëri. Ndërsa, përsa i përket asaj që thotë që tha zoti Egro, unë nuk do ta shikoj problematike nëse qoftë opozita, qoftë qeveria ecën secila në kursit e veta. Edhe nuk është të negociata sa që është të respekti institucioneve. Respekti institucione, më zotëri, aty është thelbi i një demokracie. Po, Meta, pra. Po nuk kemi institucione. Më morën të drejtën më zjedhur antarit i gjukatës. Nuk kemi më institucione demokratike. Nuk kemi gjukatë kushtetuse, nuk kemi gjukatë të lartë. Po nisë banë, që po banë? Partia Socialiste që po banë? Po ndjek rrugën institucionale për gjitha këto. Nuk po mlel njerëzit me shkutet presidencë, ati thot presidentit dëgjo se nuk e bën mirë. Është gjithçka është në shinat institucionale. Ndërkohë që presidenti ka dalë jashtë shinave institucionale, nuk mund është që të thrasësh popullin, të shkojnë në parlament, popullin të shkojnë në kryeministri, sepse është respekt për institucionin. Aty është alfa e çdo lloj politikani, çdo lloj personi që ka ngarkesë të fortë politike dhe pushtetare. Megjithatë, meqense jeni në një parti, në një strukturë që ka përgjegjësi, sepse është në qeverisje, ka majorancë në këtë vend. Opozita ka ikur nga parlamenti. Partia Demokratike, partia më e madhe në opozitë. Lëvizja Socialiste për Integrim ka ikur nga parlamenti. Presidenti thotë që jemi në prag të një grushti shteti, po shkelje kapje totale të shtetit. Kapje të shtetit. Domethënë, po vetë Partia Socialiste a ndjen një lloj përgjegjësie apo Rama në këtë rast? Ndjen një lloj përgjegjësie për klimën që ka krijuar dhe dalin tek teza që po thoshte Franco më pas që duhet të pak negocim që të zgjidhen këto gjëra. Nuk është vetëm Rama ka qenë për herë e hapur në fakt. Në logoren politike dhe pastaj lëviz. Zoti Rama ka qenë për herë e hapur, për këtë në fakt bëri edhe një dalje shumë interesante gjatë kongresit të Partisë Socialiste, ku përdori një metaforë që më duk shumë interesante dhe doja t'ja osilja prapë sonë të këtu publiku të Euro News, Albania, që kishtë të bëndë me faktin që ne po përjetojmë me të vërtet një vit politik jashtë zakonisht vështirë. Dhe aji përdori në temin e një loje metaforike në kuptimin që kur ke një kundërshtar që është inexistent, që nuk dinë se qëfar loje bënë, loje bëtë në fushë. Atë loja bëhet në sferën politike. Dhe unë personalisht e shikoj daljen nga parlamenti si një nxitje për rrëmuj. Ishte ndoshta nxitja më themelore ishte kryetarit real të opozitës, që unë kryetari real është zoti Berisha, domethënë i opozitës. Ai e shpiku këtë daljen nga parlamenti me shpresë shtarëve politik. Me shpresë që me shpresë krijohet një kaos. Në fakt kaosi nuk u krijua. Dhe kjo ishte ndoshta lajmi më i madh pozitiv i gjithë vitit 2019 si vit politik, sepse ato po kërkonin me çdo kusht që të gjenin ngërçje, që të gjenin argumenta që nuk ishin në fakt të tillë. Për rrjedhoi e quan vendin në këtë situatë. Natyrisht Partia Socialiste e shikon që
Kjo është një situatë e vështirë dhe është situatë jo normale. Por duke qenë një situatë jo normale, Partia Socialiste po kërkon të bëjë një politikë jo normale, një situatë jo normale. Kjo është edhe thelbi, mendoj unë, i politikës së sotme të qeverisë, edhe të Partisë Socialiste. Rama ka theksuar vazhdimisht që është përherë i hapur për negociata, por përherë ka thënë ftesa në fakt për dialog, përherë në respekt të institucionit. Dhe nuk mundet një president që është mbrojtës i institucioneve të thotë tani unë do shkoj mes parlamentit të mos. Ka ligjërat, ka ftesë, ka dhe veprim si parlament, në momentin që ti bën ligje tërkohën që i heqin kompetencat presidentit. Se këtë po thot presidenti. Jo, jo, nuk i heqin, tani jo, mendoj se Ilva. Vetëm tek betimi që e dekretoi sot, që nuk e firmosi. Keni një përgjegjësi në këtë kohë të turbull politike, mendoj se mediat edhe ju keni një përgjegjësi zakonisht të madhe. Patjetër, po. Për transmetimin e mesazhit. Me shumë vështirësi. Ne kemi mbajtur shumë mirë gjatë kësaj gjatë këtyre kohëve. Natyrisht, por problemi ndoshta po të shquaj unë për këtë fakt, që nuk po i heqin presidentit kompetenca, sepse është edhe tek një interpretim filozofik politik. Nuk i heqin kompetencat, por kërkohet që t'i vihet një barrierë pa përgjegjësisë. Ai thot u zgjodh në parlament antarja gjykatës kryesuese, ai thot nuk ta lë thot për të firmos. Domethënë, kemi një tronditje, një tërmet të fortë në institucionin e presidentit nga një person i cili thot që unë nuk pyes për kushtetutën, nuk pyes për institucionin e presidentit dhe tani Partia Socialiste dhe qeveria janë ndodhur përballë një fenomeni me të vërtetë problematik. Kemi një lojë jo normale, një lojë që është në kufit e të absurdes. Jo mendoni, zoti Nikola, që deri tani gjithçka e bërë nga majoranca është perfekte dhe kjo skenë politike dhe publike në realitetin tonë është perfekte? Jo. Unë mendoj se perfeksioni është në qiell, majoranca sigurisht. Jo, edhe ne atë mendojmë, por po flasim për terrenin toksor. Për terrenin toksor, po them që majoranca përmbush në mënyrë të plot vijën institucionale të demokracisë. Do të thonë që gjithçka e shikon në një terren demokratik institucional. Qoftë se dikush kemi patur problematika që të gjitha televizionet, të gjitha mediat e kanë analizuar. Kemi parë goxha probleme në fushatat elektorale. Kemi parë probleme në shumë qarqe dhe vende nga mënyra se si janë zgjedhur deputetët. Kemi parë përdorimin e grupeve të djemve, nuk e di se mbajmën se si ishte ta mama jo, të djemve problematik. Kemi patur vjedhje votash. Kemi patur çunat problematik. Kemi patur vjedhje votash. Kemi parë blerje votash. Kemi parë dhe çfarë kemi parë. Dhe ju thoni prapë që është një situatë normale. Me një parlament të tillë, me një gjykatë kushtetuese inekzistente, me një gjykatë të lartë inekzistente. Pikërisht, unë dua të jap dimensionin tjetër edhe për shkak të faktit që jemi gazetar të Euronews Albania. Pra, kemi të bëjmë me një realitet që shpeshherë majoranca nuk e shikon ose nuk do ta shikojë. Dhe këtë konfirmoi edhe kryeministri. Partia Socialiste, për mendimin tim, edhe qeveria është një janë dy institucione në ecje, dhe në ecje bën punën më të mirë, gabon, bën, unë nuk mendoj që ne jemi mishërimi i perfeksionit, absolutisht. Por prapë zoti Egri, prapë unë do t'ju rithras në vëmendje idenë institucionale. Një person që është përgjuar deri në momentin kur nuk ka marrë një vendim të formës prerë nga gjykata, është i pafajshëm. Do të thonë janë gjëra që qarkulloi, unë dëgjova këtë, ai dëgjoi këtë, e hedh atje, del në Bild atje në Gjermani. Pra unë prap për kulturën që kam, për jetën që kam bërë 16 vjet në një vend evropian, unë prap dua që të kem respektin e gjykatës. Më thotë gjykata, ky ka vjedhur vota, ky ka bler vota, ky ka bërë person. Çfarë gjykata? Po ne për këtë po flasim, për sistemin e drejtësisë dhe për sistemin e gjykatave. Edhe këtu prapë ka një gjykim që prapë rikthehet tek filozofia politike, është një revolucion i reformës në drejtësinë në Shqipëri që do ketë produkt në vetë dhe dhimbjet e veta. Edhe dhimbjet e veta i ka, sepse ne shikojmë vërtet që është një situatë që është po kalon një evolucion dramatik, një reformë dramatike. Unë po jap vetëm një shembull nga gjykata e lartë, imagjinoni, nga 5 antar, 4 nuk kanë kaluar atë. Çfarë mund të themi ne për vendimet që ka marrë kjo gjykatë? Ka marrë vendime shumë të mira. Edhe në favor të Partisë Socialiste. Nuk flas për drejtësi, nuk flas për Partinë Socialiste, as për Partinë Demokratike tani. Flas për vendime të drejta ose të padrejta që ka marrë kjo. Atëherë do të thotë që ne jemi në prag të me të vërtetë të një ardhmërie të re të drejtësisë në Shqipëri, sepse aty është pika që djeg. Është shumë vull, po nuk e di pse zgjodhe fjalën ardhmëri dhe jo ekuilibër për shembull. Se në fakt ne jemi në kushtet ku na duhet një ekuilibër i ri politik. Se si do vi ky ekuilibër? Do vi me zgjedhje, do vi me marrëveshje, do vi me ndërmjetësim, nuk e di. Por në fakt jemi në kushtet e një ekuilibri tri politik që nuk ekziston tashmë.
Problemi këto. Se si të fjalën ardhmëri jam kurioze. Sepse ta them vonë, sepse do të kthehem pak atë fjalën negociat, fakt sepse njerëzit e përdorin negociat, do të thonë dyqan shi me blej, me dhe ku shkon me blej do të japësh diçka. Ja, politika arti negocimit është. E bukur, por problemi është që shpesh herë Partia Socialiste është shumë e hapur, por tjetri që vjen thotë unë dua vetë këtë me këtë çmim e basta. Nuk kam asnjë lloj hapësire tjetër për dialog. Dhe ndërkohë që Partia Socialiste po thonte edhe zoti Rama sot në një takim që kishim në asamblenë e partisë, që problemi është këtu, që ndodhësh përballë absurdit të kërkesave të këtyre personave që nuk kanë asnjë lloj hapësire për dialog. Nuk kanë asnjë lloj hapësire për respekt institucional. Dhe për rrëlloj Partia Socialiste me të vërtetë e ritheksoi edhe herë, po bën një luftë normale, një politikë normale në një situatë krejt jo normale. Domethënë tha shumë bukur zoti Rama tani thotë, imagjinoni sot ka ardhur mbështetja nga Komisioni Evropian, ndërkohë që kreu i shtetit thotë ata janë organizat mafioze. Organizata mafioze është më thellë se një organizatë kriminale, është përtej kriminale, është më shumë se sa kriminale sepse është prodhim i kriminales. Dhe ardhmërinë e përdora edhe tamam ashtu siç e ndjeva, me të thënë drejtën, sepse e shikoj të ardhmën e Shqipërisë me një drejtësi reale, të vërtetë, të re që është jashtë partive politike. Jashtë partive politike dhe kritika që mund bëj presidenti, për shembull, mua ju them ju referoj diçka sonte. Unë jam mësuar në jetën time që të kem respekt të jashtëzakonshëm për institucionin, pra edhe për presidentin. Presidenti është kreu im i shtetit dhe mi po kjo më krijon një lloj skizofrenie politike. Pra që unë kam respekt për institucionin e presidentit, kam respekt edhe për presidentin, por veprimet që bën në shastisin krejt, sepse dalin krejt nga shinat institucionale. Për rrëlloj, më krijon vërtet një problem. Atëherë, si mundet presidentin, le ta marrim për të mirëqen për një moment faktin që Partia Socialiste po gabon. Po i bën gjitha gjërat gabim. E marrin për të mirëqen, edhe po ndërhyjn në reformën e drejtësisë, po prit më zotëri ti e kreu i shtetit, atëherë ndiq rrugën institucionale, siç po e ndjek. Ke shkuar dhe ke bërë denoncimin tek SPAK-u, po prit SPAK-un. Për çfarë do të marrësh njerëzit me dhunë dhe shkosh në parlament brenda dhe të firmos si komandant i forcave të armatosur? Po kjo është jemi në kufit e absurdit. Dhe ndoshta është edhe një mendësi staliniste Ilva, që shikojnë në këtë perspektivë. Në dy element kulturor shumë të rëndësishëm. E para është ajo internacionale, që zoti Egros si antropolog e di, internacionalja është tekst shumë interesant. Do shkatrojmë botën e vjetër, do të ndërtojmë botën e re. Dhe ideja e presidentit është shkatrojmë çdo institucion, do të ndërtoj unë thotë. I di unë se si ndërtohen, dhe tha një ditë gjitha institucionet nga ai ka thënë vetëm që i është marrë. Jo, prit si tha, ta them unë, tha nga kryeministria deri në fund bulevardit. Një drejtë e tij për të caktuar, për të emëruar antar të gjykatës kushtetuese. Dhe kjo i vuri ka pak të gjithë asaj evoluimit që ka bërë presidenti në... Një të mbroj si koncept. Dhe pra, kjo është e parë, do të shkatroj çdo institucion, do ndërtoj ata unë trit. Dhe dyta është elementi stalinist, thelbësor, është tek armiku jashtëm. Armiku jashtëm na ka tronditur ne që kemi jetuar fëmirin tonë komunizëm. Mbillën armiqë rreziku anglo-amerikan, ky thotë Amerika është një rrezik për Shqipërinë, Bashkimi Evropian rrezik për Shqipërinë, është por termi organizatë mafioze për mua ka kaluar çdo limit kulturor, politik, institucional. Për mua është kulmi. Në një miting, në një protestë. Po ai nuk është një miting tash, është një presidenti. Jo, dakor, në një thirrje me shqetësimin që ka ai për kushtetutën. Po është presidenti i Shqipërisë, nuk është një miting tash, një miting tash mund t'ia falim. Atë nëse është miting tash, është tjetër gjë, është interesante kjo. Jo, është president në detyrë që i marrin kompetencat. Nuk ja. Faktën përsipas shqetësimit që ka bërë publik gjithë to ja ditët e fundit dhe veçanërisht sot në. Po ndjek linjën, pra ndjek linjën e SPAK-ut. Të ndjek linjën e SPAK-ut dhe të çoj gjithë ankesat tek SPAK-u dhe të pres si person që respekton drejtsinë e ret, pres momentin e fundit kur dhe tek kulturën institucionale, që thonë pra të mbajmë momentin kur ka një vendim të formës prerë, që Partia Socialiste me të vërtetë i paska ndërhyrjen e kompetencave të presidentit. Okej, okay, dhe Partia Socialiste do të bindet nëse vërtet një gjykatë si SPAK-u vendos këtë vendim që është me të vërtetë një cënim i... Albert por unë kam shikuar diçka dhe ai dhe kthejmë prapë që gjatë gjithë këtyre muajve e kam ndjekur me vëmendje të jashtëzakonshme vëmendjen e presidentit. Ka dëshmuar një arrogancë të pa imagjinueshme për sa i përket respektit të pozicionit të tij institucional. Nuk firmos të, nuk bëj të, jap një dekret krejt antikushtetues. Jap një dekret tjetër thotë do të ketë shkonin zgjedhjen 13 tetor, nuk e pyet njëri, sepse s'ka si ta pyes njëri dhe e tha zoti Rama shumë bukur, ai mund ta firmos dekretin, sepse edhe firmos, nuk e ndalon njëri të firmos letra. Jo, qartë, por kjo letër nuk ka pikë vlere. Një pozitë shumë vështirë qytetare, ata që
nuk angazhohen as me njërin as me tjetrin pal dhe duan ta shohin Shqipërinë tek përpara. Atë thirrja ime është jo si vend numëror. Eksakt, thirrja ime jo si socialist sonte, po thirrja ime si qytetar i këtij vendi, si pedagog i universitetit është kjo. Për gjithë popullin shqiptar, për gjithë njerëzit vullnet mirë është që baza e çdo demokracie dhe e ardhmja e Shqipërisë demokratike është tek respekti i institucioneve. Kur ato të jenë realisht të vërteta dhe funksionale. Ja, ky është problem zotëri, sepse ato pikërisht. Ja, ky është problem, sepse nëse ne krijojmë tani shqiptarëve iluzionin se kemi institucione që mund të mos jenë të rregullta, mos i respektojmë, atëherë secili prej nesh krijon idenë që ky institucion nuk qen ka mirë, ta heqim të. Po jam zotëri. Ka kriterë, ka kriterë që e vendosin. Institucionet kritikohen, por nuk Jo, jo, që japin besueshmëri, pa anshmëri e kështu me radhë. Albert Nikola, faleminderit që ishit në studio. Ju falenderoj shumë dhe ishte takimi im i parë me Euronews dhe me të vërtetë isha shumë i kënaqur. Ju urojmë të mira, do vini më shpesh, por edhe tieni edhe zëri i Evropës në Shqipëri.